Zgjime të fjetura, nga Shqipe Bytyqi, interpreton Artemis Prifti. Në mbaruan pranverat, ato që lindnin zjarre, tani ulin qafat zgjedhave dhe këllë që ti binden të zotit. Tani luem sklavin e bindur, deri në rebelimin e të shmendur, dhe dikur vetë ndëshkohemi, më pas vetë ekzekutohemi, më vonë rastis vetë kënaqemi. Ku mbetja i zjarri nisur Prometeu, çlirimi zogut të zën peng, ku mbetën ato pritje me zgishtar si gacat që digjen vete, kur botës i shtua tharë mashtrimi, e çdo ditë muton, çdo ditë fytyrën ndron. Zgjimet nuk u bëkan të shtyrja nga kotja, as nga bi i bastard Prometeu, ato ditë kanë zjarri në zemër, ushqejnë. E zgjimet, ato ditë kanë gjatë nën hi të flenë.